Përshëndetje, sot jam duke shkuar në fshatin Korenicë të Gjakovës për të vizituar familjen e nderuar Prendi, të cilët gjatë luftës Kosovës i kanë dhënë lirisë tonë 10 martirë, ndërsa trashëgimtarët e tyre sot janë larguar e ata që kanë mbetur po largohen po emigrojnë nga Kosova. Dëshiroj të bisedoj me ta për arsyet që po i shtyjnë drejt këtyre vendimeve të lepshme. Për qëfë të emë Kosovën se ndroj ma si vanë botë, po vëqë sa të vjen viza në Prishtinë, edhe me ikë. Ku do më shku? Në Amerikë të motë. Ti ku do më shku? E, në Gjermani. A, i ku është? Ku është bëja të këpë? Këmë të është shku? Në, dy nanat. Pa, djemë, kjo është ma kjesja për ne edhe për Kosovën, se largohën në një mesin veç plesh plaka e më pojesin ma shumë dikën sjetë për kosh, edhe që kjo është problemi se largohën në një për një jetë ma të mirë, me pas me sigur në familje në fmin ku shë ka, prind se janë këto dhe ku shë lenë këto, i ka obligim një majtë një këshyrë,